Janë të shumë të atashitës ambulant të cilët jetojnë duke u endur mbi rërën e plajit të Durësit në kërkim të klientëve. Pavarësisht se trektia ambulante lulëzon në stinën e verës edhe gjatë periudhës së dimrit, ky lloj aktiviteti nuk njeh të ndalur. Varfëria e të iskajshme, humbja e një vendi pune në ndonjë supermarket private apo në shtet, apo edhe pensioni që sharak i pleqërisë, i detyron shumë persona të dalin në të ftohtë apo në të nxehtë në kërkim të pak qindarkave. Tregtia e farave të lulediellit, të cilat mblidhen me kujdes në kaush të vegjël, është një ndër ato aktivitete i cili siguron mbijetesën në kohë të vështira. Edhe për sa kohë të tjera do të vazhdoni të shisni farë lulediellit? Po derisa na lejnë. Po s'na lënë mos, nuk shesim. Sa arrini të fitoni nga ky aktivitet, nga tregtimi i farave? 700-1000 lek, me dalë këtu më kalu ditë se jemi pa punë. Çe të bëjmë për këtë stmajnë? Ma në shpi këta, po hecë më kalu të na. Sa orë punoni në një ditë? Po, 2-3 orë para dite, 2-3 orë pas dite, pas 6 orë. Kjo. Po në verë, ka më shumë blerë se sa në dimër? Verë duhet ketë ma shumë, po neve zakonisht të shi kemi fëllu, nuk e të dim verën, a ka pa, sa kemi përvu. Edhe për sa ko tjerë dhe të vazhdoni të ushtroni këta aktivitet? Po ne presim gjejmë punë, punë s'ka, kjo dhe vazhdoj. Për s'pat punë dhe vazhdoj. Këta shica thonë se ky është i vetmi aktivitet, i cili mund të niset nga kushdo pasi mjafton të kesh para sa për të blerë 1 kg lulediellit. Por e vërteta hidhur e kësaj pune të rënd është fakti se mjaft rrallë fitimi ditor e kalon shifrën e 100 lekëve të reja.